me mbi çështjen. A doni që të zbardhet e plot? Nguti qetësoni, qetësoni, se kemi gjithë durimin t'ju durojmë, si nga vendi, si ngritur këtu, si në këmbë, si ulur. Po ju them, nguti juaj i dëshpëruar për të nxjerrë konkluzione me një hatim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është më së paku qesharak. Dhe si grata, si non grata, jeni të gjithë, keni dy javë që gritsni të gjithë nervat e miletit shqiptar dhe nuk na lejoni këtu tani sot t'ju japim shpjegime një herë mirë për këtë çështje. Dhe unë e kuptoj ngutin tuaj, e kuptoj dëshpërimin tuaj në kolektiv si që jeni, sepse dhe i mbytur i pol kap pas flokëve ti mund t'kaloj në i kanal, por ju duhet kaloni oqeanin i nderuar, dhe kjo është e pa mundur, është e pa mundur.